Jemi këtu prapë në prodhë, me të pan jemi me Safier Shpat Kasapin. Shpat, kove të fundit je bëhë dhe kompozitor? Kam të autor? Kam pasur disa oferta për të realizuar këngë treja. Kam punuar me shumë këngëtar, edhe tani pas vitit ri kam plan edhe të hapi studion time, bashkë me një kompozitor nga Shkupi, me Samir Durgudin. Dhe po ashtu jemi bashkëpunim edhe me Bertanin, Bertan Aslanin, i cili ka një studio të vetën shumë të mirë. Edhe mendojm që pas vitit të ri të fillojmë më seriozisht dhe t'i përveshim krahët. Pse domethënë deri tash keni bëj gora, tash seriozisht? Jo, në drejtimin që kam filluar të komponoj, do të filloj më ashtu, do të kem më shumë kohë. Do t'i kemi ato marveshje. A do të bëjmë për vetë apo për tjerë? Edhe për vetë do t'i bëj, kuptohet, këngët e reja, të cilat do t'i komponoj, do t'i komponoj vetë, gjitha. A beson që mundesh me arrit me bo hite? Është e rënd të bësh një hit. A do mja nisë mas pojme ma pak se hit? Nuk është e rënd të komponoj, sa është e rënd të reklamosh hitin, sepse një hit i vërtet ka shumë potenciale tjera që duhet bërë. Për shumë si që janë marketingu, reklamimi, videoklipi, për gjithë thot duhet financa, apo njëte financiare, dhe ne punojmë në drejtim. Unë për vete personalisht mundohem të imbëlloj dhe mundohem të ambajet. Më thonë këtë poa që jetu i fitu, jetu i shti edhe në muzikë. Një investim vetë vete, definitivisht. Në karierë të tome. Po që se s'mume është përfillim si kompozitor me bune hit, ku gjo bre vjallën e kongë? Nuk është ajo komponim, ajo është huazim. S'po ti para fundi që ki bo? Nëse, huazojnë do një këngë, është kryu emnin e vërdet këngës, se kam atë problem. Pse mos ta themi të rejtën, të realitetën? Kompozitorit, se të këngës, sigurisht duesh me thonë gjutje dhe. Spot i fundit, i para fundit që o bo, dhe me thonë, se tashtë fundit. Vete shumë kja fali, që uet kënga, e është e komponuar nga Samir Durgudi. Po, për spotin e fundit, që tashtë du të ajopim, si premier këtu në prallë, të pyta për spotin... Tjetër, të për spotin, videoklipin sonë të dhe të pi. Po, pikrisht edhe videoklip është inqizu në Shkup, është inqizu nga Arment Ramadani, është një stilist, dhe shumë i famshëm të kënem. Vendosëm që në atë videoklip pak të ndryshim stylingun dhe dhe me thënë edhe të veshjes edhe bëjmë diçka një freski të tekun. Sa është për folë? Po, është për folë mjaftë për këtë videoklip, sepse unë kam dalë diçka pak më ndryshe. Një shpat tjetër? Keni, jo, një shpat tjetër, sepse ai shpat jam... Për një shpat të klipin? Po, pra. Të e shpati? Kështu që është prit edhe, e klip shumë mirë dhe tani po presim me videoklipin tjetër. Atë shkoj me klipin për herë të parë për mirë në televizionet kosovare. Vetës nuk ja fali. Vetës nuk ja fali, po të të shpati, po ne ja falim sonde. Atëherë bukur fort, presim që edhe ky spot të jetë sikur spotet e tjera, spotet, çpotet, po, të ketë sukses. Do të ketë diçka ndryshim tani edhe pregadis po ashtu do të flas tani për planet pak. Do të marr pjesë në festivalin Mikrofoni Art, ku do të prezantohem me një këngë tjetër. Po ashtu edhe në festivalin e madh të Shqipërisë, festivali i televizionit shqiptar, i cili prezanton Shqipërinë në Eurovision. Do më shku në Eurovision. Nuk është me rëndësi çkosh në Eurovision, sa është me rëndësi çka do të prezantosh në Eurovision. Po mirë, pse shpoti për Maqedonisë më shku mi prezentu Shqipërinë në Eurovision? Pse jo për shembull si Adrian Gogja, ha? Sepse jam shqiptar. Shqiptar, po, po. Pse mos më shku një shqiptar i Maqedonisë më shku mi përfaqësu Maqedoninë? Ajo është më mirë. Tani do të rregoj pse. Në Maqedoni të, do të them, një herë ndahet ka estrat maqedone dhe estrat shqiptare. Ne jemi të ndarë faktikisht. Kuptoj. Nuk është një estrat e përgjithshme. Maqedonisht është qëtër gju, jona është qëtër gju dhe... Tjetër kulturë, tjetër popullë, normal, tjera, normal, tjera, normal, tjera. Dhe këshu që ne nuk na është dhënë hapsirë dhe rime tani, të kemi stafin tonë, të kemi ekipin tonë që për fillim të nga prezentoj këmë. Adrian Gogja? Adrian Gogja, të më thënë, ka këndu, nuk them se jo, po ka qenë, ka marrë pjesë edhe herën e kalume është plasu, edhe janë, dështoj dhe më thënë tani herën e arshme është prezentu bashkë me Tamarën dhe më vjen shumë mirë që një shqiptar prezenton Maqedoni në Eurosong. Kuptohet. Po unë mendoj që për mua është më e rëndësishme ta prezantoj Shqipen o vëlla, Shqipen. Sa të bukur. Po ta bëjmë një Eurovision kështu shqiptar. Ma shkurt të them valon. Shqipen do më prezantu, s'do më prezantu diellin e Maqedonisë. Pse mos më bëni një Eurovision shqiptar? Do të thon shqiptar po i këtë Evropës më këtu. Një shqiptar i Belgjikës, një Maqedonisë, një
Aja edhe më mirë, gjithka ka shqiptar. Po nëse konkuron, pse jo? Në unë kam dëgjuar se pretendente një vajzë nga Zvicra është pretendente numër 1 për Eurovision. Edhe Vanessa Kasniqi që ka bën mrekullina në Gjermani. Pritet që do të jetë një prej. Po, edhe atë vajzën kam dëgjuar, po se ki po. Merr keq kur mora informata që ajo nuk dinte shqipt flet, kështu që shpresoj që të prezantohet si shqiptare në Tarmen. Dhe me thonë, ta shohim për Vanesën në shpik pyqe, ndërsa për këtë vajzën e Zicrës, ngella shumë i knaqën. Kështu që unë mendoj që mu më ka ngell vetëm ta prezentoj shtetin e Shqipërisë, edhe pse jetojnë në Maqedoni. Nuk na është dhënë drejta, të thash edhe më herët, ne duhet të kemi një shoqat tonë në Maqedoni që do të merret me këngëtarët shqiptar në prezentim të festivalit Maqedon. Por na, që ku jeton këtë djalë 2 metra, qële firmen, kape nisja punës. Dikush do të më bë? Nuk jam unë kompetent për ato gjëra, Alon. Kush është ku tu, ti nuk kompetent jam unë. Kompetent është Ministria e Kulturës. Ministria e Kulturës është për me këqyr kush nuk përmirët me kulturë. A kuptove? Kështu që, mas pari... Kështu që mas pari, bazat e fortat në shtetit nuk janë nisin për kulturës, e kulturën e kanë se cilin shpinë vetë, po është një ushtri e fortë. Po do të shojmë, pse jo, ajo qëndron si opcion edhe pjesëmarrja ime për Maqedoninë, po më shumë shpresoj tek Shqipëria, tek flamurim, dihet. Minutat e fundit. Tenkin kon 1912, ha? Ka ekzistu. Që shtoj ledzojmë na dhe gazetat, shqiptarët i ledzojmë të fundit, mrapshtu dhe librin e historisë mrapshtu ledzu, tashkë më rrim diku të Jezu Krishti. Veç Kuranin dhe të me ledzu mrapshtu. Pse mrapshtu, marë ledzojnë, i mrapshtu kruat. Mrapshtu. Je fetar i fort, shkon në xhami, besimtar. Jen fol gjithçka për ty që nuk folën për një njerëz që beson në Zot. Çdo kush duhet të shkojë në xhami. Për muslimanët. Po. I ke obligim ndaj Zotit. Po, ajo që e presin publiku thonë e ke pas shpatin e nuk ke mujt mi vet, s'ki guxu mi vet. Pse për çka? Për çka? Po çato çka duhen më shumë ti më ndi. Ai i zonën as i zonën. E dim publiku që jam i zonën. Po herë, thojnë, me këndë bënë kongë, më rovena Stefen, ma ta. Me të pa me mu, thojnë një zonë me mu. Veç qojnë fjallë. A je me manekenën nga ma Lizi, a Ferdita Dresha, e nuk je. Po, je. Që është pra kombinimi interesant, po thu po... Nese, ke mujtë mi vërtetu të publiku me pasartë bashkë me Safir. Ti i... Shkupit, i Maqedonis. Po. Pikrish jam i të tova. Averdita është manekene shumë një njohër nga ma Lizi. Mesi diku pjo bjem i bof mitë në Kosovë. Jemi njoftu në Amerikë. Ta kemi parë, atë jemi njoftu. Faktikisht në Malzi jemi pa për ertë parë, kur kam pasu një koncert. Kalion për shtypje pjesë i vajsa dhe pastaj në Amerikë jena pa për sëri. Mirë, njerës të folin që si një bashkë, unë e di që i një bashkë edhe shumë me që din që i një bashkë, po të ju këshim vërtetu ma ndryshu, këmë pas shefin më konë dytë bashkë me Safir. Masë janë 28 në nëntori, dita po, flamore... Po, vërteja, i shkuj në Malzi që ta festoj 28 vjetë këtë 28 në nëntorin. Malzi? Vendosi që të shkuj të këfamilja vetë, po. A ta bi flamurin masë janë 28 në nëntori me përmbyllë emisionin edhe me puthë si sa boletini? Po. Se nuk ka shku në Malzi, po e kemi në alësat. Vërte! Ta kemi bo trik, mirë se erë dhe. Trik. Përshëndetje, Valen Mirza Gjeta. Përshëndetje publik. Urime 28 në ndorin, ditën e flamurit, gjithë shqiptarëve ku do të ndodhen. Që shfolin shqiptarët e ma Lizi një theks si shkodran, shumë të bukur e keni. Ndrysh, ha? Pak ma ndrysh. Kem producentën tonë, që fol njëjtë edhe. Një përshëndetje dhe një dartë rëkigje për producentë, Antigoni. Që, publik, Afërdita Dresha e Shpat Kasapi janë bashkë. Kështu që mujnë me shkru për nesit edhe gazetat mi kalzu për ata që s'kanë parë rrëme të panë. Për ata që se dinë, jemi vetëm në një lidhje, nuk jemi të fejumë, se shkru që jemi të fejumë, dikusht martume. Nuk jemi një lidhje, kemi... Sot gjatë ditës, kërë keni najtë për shti një mërzit shumë, kur t'ka thonë që përshkej për 5 ditë e flamurit.
Ndali Valoni tham, patjetër, tha një surprise. Si e morë vesh ti Valon? Nuk po hyn krye, si e morë vesh? Gjithmonë ky laptop jam i bën informatat e para prej Amerikës, mase i keni krijuar dhe lidhen në Amerikë. Nuk jemi në Amerikë, na këtu jemi. Po po, informatat vijnë prej Amerikës. Lidhja ju jesh regjistruar në shtëpitë bardhat në Amerikë. Edhe me betune. Bashkan. Atje ka shkuar. Shtëpi Zez. Çka jeni të bëni ju? Mase i kem derën tashmë të pas edhe si mysafir. Vjen shumë mirë, keni një show. Manekene një orë gjithmonë edhe mine që në mule edhe ato shqiptarët e malit zivla malësore, ka 2 metrat gata. Faleminderit për kompliment. Valem, vjen shumë mirë që jam këtu në këtë show, keni një show shumë interesant. Une punoj si modele, kam qenë në Greqi për një kontratë 2 mujore, kam bërë disa të thot, sfilata, katalogët e ndryshme, Fashion Week të Greqis. Tani... Kove të fundit të një boa dhe imajë një kompanije? Po, jam actually, vërtet jam... Actually. Ja, yeah, Lamborghini? Po, kam qenë për Lamborghini. Jo, Ferrari, halli, dhe shumë aje. Kam qenë imajë i Lamborghini, kam bërë sfilata për ata, vitin e kaluar. Kam bërë edhe disa... Kam qenë në fërtyra zyrtare tani në Greqi që jam bërë për një body action, si kur Nike është një sport. Po ashtu edhe fërtyra zyrtare Clicks Extension në Amerikë, e tjera, tjera. Fërtyra zyrtare. Si dhe je bo fërtyra zyrtare shpat kasapit, kështë? Po? Fërtyra mbrojtëse, dhe. Kom një që mo për që një taku bashk nuk qy është mo në pasyre. Për me dosht mi po vetën që shje, e këqyrë nuse, nusja, ndreq, tregullon, të abon i margjën. Pjesa ma e bukur e mashkullit, të adin cila është? Pa. Femre. E di. Kalzej kur se din. Jenë minutat e fundit me kast. Puna që më së më thonë ka ardhë afërdita për hatër shpatit e kanë ftu. A vërditën do t'a kemë mësafirë të veçantë në prallë me Tupan, jo. Me ne i kalëzhu për këtë që pse jo. Apo ajo, si s'do mi shutash? Po. Do t'jetë... Marë laje për i shpatit njerë. Do t'jetë mësafirë a vërdita në prallë me Tupan, minutat e fundit janë, do t'a kemë një intervjistë të sluzive dhe me ju. Faleminderit. Qka do që t'ketë, veç në prallë me Tupan. Se jo. Urime gjithë dhe festën, 28 në ndorin, rini me ne me programet tona, sponsori jo në Arsikolla nga një dhurat. Orë muri, ishala, plaki me këtë orë, ju shkon kua bashk, jetoni një familje madhe. Falemderit. Të rashëgu. Shumë, shumë, falemderit. Ka shke personte? Falemderit.